Kryetarja alternativës Mimoza Kusari Lila është e fundit eftuar në ditën e dy të konsultimeve në presidencë. Si kur të martën të të mërkurën, është truesja e dëtyrës e presidentës Vjosa Osmani përmban po takimet me përfatsusit e partive politike për të caktuar datën e zjedheve parlamentare. Ta nënvonë gjukata kushtetuese mori ak gjukim që e rëzën qeverin aktuale pasi që vota determinuese për koalicionen e taneshë e deputetit e temarifi i dënuar me burgu shpalan të Kësa më par të kryohën kushtët që të shkot në zhjedet jarëzakënëshme, kjo mbetet si subjekt i publikimit vendimit të plot. Kusari Lira thëtë se do të bashkëpunaj si subjekt politik me levizën vetëvendosje për zhjedet e ardhshme, por për mesu i disë partijake, e jo individuale. Ndërko Krye Ministri Abdullah Hoti ka kërkuar nga partijit politike që të votojnë së pari bugjetin për 2021 të e pasaj të vendoset për shpërndarin le legislaturës e legislaturës së shtatë. Kjo është uh, manipulimi i radhës i Zotit Hoti dhe nuk e dip se bëna i këtë, vetë ka qenë edhe Ministri Financave. Ga anë ati, përfacu si nismë socialdemokrate që është pjesë e koalicionit qeverisës, kërkoj që të votohet projekt bugjeti për vitin që vjenë. Nisma mund ashtu si bëjnë gjitha parti tjera politike në botë, të bëj koalicione me subjektet të tjera vërsesht në bostë të të cilat i bën nisma me subjektet tjera. Fanderit shumë. Nuk kemi vijat ku që masken. Me njërë nga parti të mla të bëj koalicion dhe alianca Kosovare. re. Përfacu si kësaj të fundit të erdhe në takim të ushtrusja dhe tyre së presidentës me njëherë pas nismës me të cilën në zjedet e fundit parlamentarët të gjashtë të torit ishë në koalicion. Ende nuk kemi arritur dirit e ajo pik, po besoj që për enda jovës do të, të marë epilogë dhe këtë që qështë. E krerët e partive të komuniteteve jo shumis thanë se presin për caktimin e datës së zjedheve përse me vendet e garantuara. Fikrim Dam ka dha një deklerat rrufe. Na si komunitete jo shumis e kemi e me vendet e garantume ashtu që garojmë veç a veç se nuk mi me hinë në koalicion asë një partit tjeret. Asa dhe që ndrimi më të vogël nuk e dha kretari listës Serbe Gona Rakeq pas takimit me kretarën e shtetit shtet Data e zgjedhjeve do të caktohet më njëherë pasi të çaq gjykimi i plot për rrëzimin e qeverisë të arrijë në presidencë dhe të palë të përfshira. Nga ky moment nis të rrjedha fati 40 ditor kur duhet të mbahen votimet.